shikues të nderuar të emisionit Diagnozi, përshëndesim të gjithëve nga A2CNN. Sot do të flasim për vlerat e vitaminës D. Kemi folur shpesh, sidomos gjatë periudhës pandemisë. Por ku ka më mirë se të flasim me endokrinologun, doktor Dashamir Gjergji, i cili sigurisht do të na japë shumë informacione sot në lidhje me vlerat e vitaminës D për organizmin e njeriut. Doktor, faleminderit që keni pranuar ftesën tonë. Ju falenderoj dhe unë Freskida, si gjithmonë është kënaqësi në studio me ju. Faleminderit edhe për temën e sotme, sepse është pak ndoshta ndryshe, pak atipike, por që është jashtëzakonisht le të themi koherente pra e ditës dhe shumë e rëndësishme për shëndetin e popullatës. Sigurisht thash edhe pak më parë, kemi folur shumë njerëzit kanë marrë shumë vitamin C, vitamin D, vitamina të ndryshme gjatë periudhës së pandemisë, por për të ditur më konkretisht se si funksionon kjo vitamin në organizmin e njerëzit. Përpos le tem trendit që populata ka, që ndonjëherë ndoshta është egzageruar, po e pranojmë që në fillim. Është vërtet. Le të flasim edhe për vitaminën D, normalisht si në fillim dhe në fund për të thënë që ne nuk kemi për marrjet masive, pra ne nuk kemi për vajtjen e çdo personi që të marr vitamina, normalisht nëse është një person i shëndetshëm që ushqehet, nuk duhet të kthehet në mani kjo gjë, sepse nuk është gjë e mirë. Por kuptohet që vitaminat janë jashtëzakonisht të rëndësishme për organizmin, janë të rëndësishme jo se krijojnë energji, por janë të rëndësishme sepse marrin pjesë aktive në mbajtjen e normës të proceseve të ndryshme fiziologjike të organizmit, si dhe le të them në mirë funksionimin e organeve apo sistemeve të ndryshme. E tillë është dhe vitamina D, mbase është vitamina më e rëndësishme le të them për mirë funksionimin e organizmit të trupit ton. Fatmirësisht le të themi 10 vitet e fundit apo flitet shumë për vitaminën D, ka studime pa fund, pa numërta, por te le të themi ndoshta dhe impaktit që mund të kemi në faktor të tjerë relevant në këtë aspekt, ne duhet im shumë fort rëndësisë dhe le të themi përfitimeve që popullata ka kur përdor vitaminën D. Kuptohet, bëhet fjalë gjithmonë për njerëz apo për grupe sociale që kanë të nevojshme marrë kësa vitamina. Vitamina D nuk ka më shumë se 100 vjet që praktikisht njihet që shpikur si produkt, 1920 mos gabofsha. Praktikisht vite për para ka qenë vështirë për ta matur, ka qenë vështirë për të hulumtuar, por sigurisht nuk është që nuk është ditur, le themi, interesi apo rëndësia vitaminës D. Mjafton t'ju themi që edhe populli shqiptar ka një shprehje që thotë ku hyn dielli nuk hyn mjeku, por ne themi të hyn të dyat, pra kuptimi edhe vitamina D dhe ne, të miksia, dhe në rastin konkret pra kur themi dielli nuk kuptohet vitamina D. Vitamina D është shumë e rëndësishme sepse nuk është thjesht një vitamin, ajo është hormon në organizëm dhe si çdo hormon ka ato rëndësitë e veta, le të them, jo vetëm thjesht në funksionet primare që ka, po edhe në bashkërendim me faktorë të tjerë. Në mënyrë të përmbledhur, funksioni klasik, apo i le të them përfitimi bazë që i duhet organizmit një vitamin D, është mbajtja e forcisë kockore në rregull, pra mbajtja e niveleve normale të kalciumit dhe fosforit, të cilët janë domosdoshme për pjesën e kockave. Për përthithjen e kalciumit. Sigurisht që ka efekte pafund, por ndoshta gjatë emisionit do t'i themi, sigurisht. Doktor, cilat janë burimet kryesore që mund të merret vitamina D? Ne sa po e thamë diellin, pra. Kryesore. Vitamina D konsiderohet vitamina e diellit. Ndoshta edhe për akronim, pra është kollaj, është e lehtë për të mbajtur mend, pra D dhe diell. Dhe në rastin konkret, fatmirësisht Shqipëria është një vend me shumë ditë me diell, pra Zoti na ka bekuar në këtë aspekt. Fatmirësisht është falas, pra nuk ka, le të themi, taksa, nuk ka pagesa për të marrë vitaminën D. Mjafton të ekspozohemi në oraret e përshtatshme? Po, nuk është të thotë që duhet të ekspozohemi edhe në plazh se s'bën, pra mundet edhe në kushte normale, pra nëse je në shtëpi, në banesë private ose në pishinë, në ambientet e plazhit. A vlen të theksohet? Po sigurisht, po. Pra mjafton që le të themi 30 minuta gjatë ditës njeriu të ketë një ekspozim normal të paktën 30% të pjesëve të trupit dhe është e mjaftueshme për të siguruar le të themi nivelet e duhura optimale. Sigurisht që vitamina D është si le të themi ne e marrim në verë, po si dhe milingona punon, pra punon verë për ta konsumuar dhe ndihmur, sigurisht për fat të mirë ajo le të them depozitohet, të rezervohet në organizëm dhe ne e përdorim gjatë gjithë kohës. Ndaj dhe nivelet më të ulta përgjithsisht vitaminës D gjenden në dimër, sepse kuptohet që ka për shkak konsumit që është bërë dhe për shkak mosmarrjes nga jashtë, pra është le të themi hasim nivele të ulta të saj. Atëherë, cilat janë përfitimet konkrete? Ju e thatë shkurtimisht në përmbledhje të
pyetje së parë, domethënë. Megjithatë, le të ndalemi më konkretisht tashmë. Tani un po e nis ndoshta një eksperiencë ime, që të jemi sinqert pas pandemisë, nga që është diskutuar shumë, u fol shumë në botë, ka patur shumë studime, dhe për gjithë vërtetës persona që kanë përdorur vitamin D e kanë kaluar shumë lehtë COVID-in dhe le të them mortaliteti i COVID-it te kjo popullatë që ka përdorur ka qenë shumë herë më ulët se sa popullata tjera. Nga ana tjetër, pra, këto nivellet kritike të smundjes COVID-it kanë kaluar më lehtë te kjo lloj popullate që ka pasur nivele normale vitaminës D. Studimet janë pafund freskëta. Realisht i mshohet faktit që të paktën minimalisht ne duhet tentojmë ta bijem në normë nivelin e vitaminës D, sepse në shumicën edhe në Shqipëri, pra dhe nga eksperjenca jon, kemi vënë re që në gati afro 80-90% vinë me nivele të ulta të vitaminës D. Përgjithsisht ka dy shkallë të rëndimit, le themi thonjza të mungesës së vitamine, kemi pamjaftueshmëri dhe deficit të rënd. Pra, me pamjaftueshmëri mund të jenë ju garantoj gati 90% e popullatës dhe me deficit sigurisht një numër pak më i vogël, por që sigurisht është problematikë edhe kjo gjë. Ndaj një gjë është e sigurt, që në qoftë se ne ose më mirë që kemi vlerësuar dhe klinikisht e pacientët që është përdorur. Pra marrja rutinë vitaminës D, sidomos periudhën e dimrit, pra marrja e përditshme e saj në doza optimale, kemi vënë në ndryshime jashtëzakonisht dukshme te ato, sidomos në nivelin e energjisë, në nivelin e humorit, në nivelin e le të them të perceptimit dhe të vetvetes, në nivelin e edhe të produktivitetit që ato kanë në punë. Ju duket pak e çuditshme, por ka njerëz që ndoshta mezi çoheshin nga krevati, ka njerëz që mezi vinin edhe në klinikë dhe përgjithsisht pra kanë pas përfitime të jashtëzakonshme. Ndaj, le themi pra faktori bazë që ndoshta ndikon pozitivisht në këtë aspekt, është pjesa e energjisë. Pra, është një hormon që ndikon drejt për drejt dhe metabolizmin, gjendet jashtëzakonisht i ulët te personat që janë mbi peshë, personat që janë obez, ndaj ka një lidhje të drejt për drejt dhe me peshën, pjesa e vitaminës D. Pra, mos harrojmë që vitamina D ka receptor në çdo qelizë të organizmit dhe është përgjegjëse për njëse disa funksione caktuara të secila nga këto lloj qelizash. Ka ndikim të madh mbi sistemin kardiovaskular. Për shumë, mjafton t'ju them, që në 2022, nga studimet e fundit që janë, është gjetur që fatkesisht vdekja prematur është shumë herë ndoshta më mështuar të personat që kanë deficiencë vitaminës D, pa e trembur populatën, po gjithsesi këto janë gjitha janë studime. Janë studime, por edhe për të rritur vigjilencën. Nga ana tjetër, shumë autor, kur unë them studime, unë nuk nisem për studimet që bën një kompani farmaceutike, pa paragjykuar këtu, pra studimet që janë të pakapura, pa në thonjza pa konflikt interesi, sepse nëse vjen studime nga Mayo Clinic, pra nga klinika shumë serioze, nga klinika suedeze publike kryesisht apo gjermane, po i referohem studimeve të fundit pak që janë, atëherë kuptohet që besueshmëria është maksimale. Ndaj këto i mshojnë shumë faktit që niveli vitaminës D është i lidhur me kancerin dhe sidomos nivelet e ulta të vitaminës D predispozojnë le të themi për pjesën e smundjeve malinje. Cilat grupe janë më të rizikuara për të patur deficiencë? Si gjithmonë, grupet më vulnerabile, pra, le të themi mosha e tretë. Mosha e tretë është më rizikuar për shumë arsye. Po arsyet kryesore, le të themi, janë fakti që nuk lëvizin siç duhet, pra nuk dalin, nuk ekspozohen siç duhet në diell, dhe nga ana tjetër, fatkeqësisht organizmi nuk e ka atë forcën, le të themi, sepse ndoshta mund të thonim pak në fillim se si sintetizohet, se si krijohet kjo vitaminë në organizëm, nëpërmjet rrezeve ultraviolet B, sigurisht që indi dhjamor subkutan, pra ndikon në stimulimin dhe prodhimin e vitaminës D, kalon në mëlçi dhe nga mëlçia në veshk pastaj i jep efektin. Por është proces. Bra, në mënyrë thjeshtuar, sepse ka shumë faktor të tjerë. Për ta kuptuar edhe shikuesit. Por çfarë ndodh me kalimin e viteve? Nuk e ka individi më këtë forcë, pra si për çdo gjë, ajo rënja e përgjithshme ndodh edhe në këtë aspekt. Mbase me këtë ka lidhje edhe fakti sepse ndoshta edhe në vendin tonë, dhe në vendet që kanë diell siç është Greqia, Spanja, pra ka le të themi prap mungesë vitaminës D, sepse ne themi dielli, po që nga pipam e shkjo. Pra një nga arsyet mund të jetë dhe fuqia e organizmit për ta sintetizuar, për ta prodhuar, për ta përdorur këtë lloj. Por thithja bëhet fjalë më tepër te pjesa kur e marr me suplemente, dhe keni plotësisht të drejtë, sepse meqense
le të themi, në përmjet djeli, pra nuk arrim, kemi populat me deficiencë, atyre sigurisht do shkojmë drejt ushimeve, apo mbi gjitha drejt suplemente vitaminës. Cilat janë ato ushime të cilat janë më të pasura me vitamin D? Po, faktisht ushime ka shumë, normalisht ushime që kanë vitamin D, por një gjë është e sigurt që është tjetër gjë për qëndrimi vitaminës D të ushime dhe është tjetër gjë për që thithja që bëhet, absorbimi që bëhet, deri vajtin qeliz apo aty ku na duhet. Në të vërtet, ushimet e detit janë ushime me vitamin D, kryesisht toni, kryesisht salmoni, ushimet këpurdha thuhet, këto që kanë patur një lloj ndikimi nga rreza ultraviolet, kanë veza ka vitamin D. Për shkak të mënyrë thjeshtuar, nëse një individ përdor 2 vezë në ditë, ka marr gati 80-90% e vajve ditore të vitaminës D. Por sigurisht, ju a thash, ndoshta impakti nga ushqimet është minimal në restaurimin e vlerave vitaminës D. Më shumë ne mëshojmë suplementeve dhe duhet ta pranojmë 90% e më tepur nëpërmjet suplementeve trajtohen botë. Doktor, si diagnostikohet? Sot është e mundur të diagnostikohen, ë? Cila është mënyra efikase? Besoj që e prekëm pak më lart, pra që njihet nga 100 vjet kë vitamina D, por në të vërtetë është bërë më trend, është bërë pak më rutinë përdorimi i saj. Në momentin kur dhe teknologjia dhe pjesa laboratorike pra e ka bërë të mundur dhe depistimin apo matjen e kësaj vitamine. Matet nëpërmjet laboratorit, pra nuk ka rrugë tjetër për ta kuptuar, përveç pjesës klinike, po pjesa klinike është pak subjektive ndoshta. Ndaj nëpërmjet laboratorit, sigurisht bëjmë matjet, në qoftë se janë ato vlera normale për pa e lodhur popullatën, pra deri në 30 konsiderohen... Vlerë normale. Jo, 30. Praktikisht ka autor të ndryshëm. Ka autor që pretendojnë 30-50 nanogram për desilitër, ka autor tjerë që pretendojnë 50-80, por rëndësishme është që tjetë mbi 30 vlera e vitaminës D në organizëm. Doktor, shumë rëndësishme pra po thoni të gjitha këto elemente. Le të ndalemi pak tek osteoporoza. Po. Si ndikon vitamina D? Po, mungesa asaj, apo jo mungesa asaj, pra drejt për drejt të kockat e njeriut? Po, praktikisht e thamë që baza, funksioni bazë është mbajtjen e norme vlerave të kalciumit në organizëm dhe ndikimi që ka në përmjet parat hormonit në thithin e kalciumit dhe të fosforit nga sistemi gastrointestinal, kur e marrë me suplemente, por sigurisht dhe në ndikimi që ka në përmjet kur vjen në përmjet djele. Pra, dy rrugë ka marrë vitaminës D, kërësisht. Në përmjet djele dhe në përmjet suplementeve dhe ushqime, po i bëjmë bashkë këto dhe dyja. Dhe në rasti konkret, në qovë se le do kemi deficiencat zjaturat vitaminës D, e përpasoj, trupi do vuaj mungesën e kalciumit, do vuaj mungesën e fosfatit, mungesën e magneziumit, ndoshta, por janë shumë të lidhura, shumë pak të ndërlikuara. Ndaj në kushte klinike, ne e le themi osteoporose, ne konsiderojmë një rënje të forcisë kockore, e cila kryesisht ka në themel nivellet e ulëta të vitaminës D. Pra, një neglizhencë e personave të cilët nuk bëjnë ekzaminimet e duhura në kohën e duhur, mund të çojë në osteoporozë. Pra, një mungesë e vitaminës D e përthithjes së kalciumit më pas e të gjitha me radh, mund të çojë edhe në osteoporozë. Po. Praktikisht kjo është njëra anë, le të themi, e parjes së gjës, domethënë, sepse le të themi osteoporoza ka dhe shkaqe tjera, po ajo çka më shqetëson, ndoshta si mjek, se mjafto ta përmend një herë, në botë osteoporoza trajtohet nga mjekët endokrinolog. Pra nuk ka të bëjë pse un jam endokrinolog, sepse parimisht në mendimin tim është që mjekësia është holistike, mjekësia është integrale, pra nuk e ndajmë dot. Por është e pamundur që ti të trajtosh në osteoporozë, marrësh bifosfanate, ju dini fare mirë, që janë barna shumë të forta, apo dhe barna tjera të fundit, kur nuk e matur një vitamin D, kur ti nuk e ke përjashtuar ose konfirmuar që ke një problematik në vitaminën D. Pse e them të gjë, shumë herë më thjesht të mjekosh me gjërat leta, pra me vitamina nuk para ka efekt anësore, të të pranojmë. Sigurisht në qëse merët në dozat të mëdha, kryon probleme, pra bëhet toksike për organizmin, por në populatat, kërësish femrat që janë menopauzë, apo mosha e tretë, personat që janë grupe vulnerabilë, dhe temi për të bërë osteoporozë, praktikisht duhet matur 100% nivelli vitaminës tërë. Doktor, ne do të kemi një hapësirë publicitare dhe do rikthehemi sërish në studio me bisedën tonë. Ndërveprimet e mundshme mes vitaminës D dhe barnave të tjera janë antikonvulsantët. Antikonvulsantët fenobarbital dhe finitoin rrisin zbërthimin e vitaminës D dhe reduktojnë përthithjen e kalciumit. Atorvastatin. Marja e vitaminës D mund të ndikojë në mënyrën se si trupi juaj e përpunon këtë ilaç të kolesterolit. Kalcipotrieni. Mos merrni vitaminën D me këtë ilaç për psoriazën.
kombinimi mund të rrisë rrezikun e rritjes së kalciumit në gjak, hiperkalcemia. Kolestiramina. Marja vitaminës D me këtë ilaç për uljen e kolesterolit mund të zvogëloj përthithjen e vitaminës D. Digoksina. Shmangni marrjen e dozave të larta të vitaminës D me këtë ilaç për zemrën. Dozat e larta të vitaminës D mund të shkaktojnë hiperkalcemi, e cila rrit rrezikun e problemeve fatale të zemrës me digoksinën. Diltiazëm. Shmangni marrjen e dozave të larta të vitaminës D me këtë ilaç për presionin e gjakut. Dozat e larta të vitaminës D mund të shkaktojnë hiperkalcemi, e cila mund të zvogëlojë efektivitetin e ilaçit. Diuretikët tiazid. Marrja e këtyre barrnave për presionin e gjakut me vitaminën D rrit rrezikun e hiperkalcemisë. Steroidët. Marrja e ndërmjetësimeve steroide si prednizoni mund të zvogëlojë përthithjen e kalciumit dhe të dëmtojë përpunimin e vitaminës D nga trupi juaj. Laksativ. Përdorimi afatgjat i dozave të larta të laksativëve stimulues mund të zvogëlojë përthithjen e vitaminës D dhe të kalciumit. Verapamil. Marrja e dozave të larta të vitaminës D me këtë ilaç për presionin e gjakut mund të shkaktojë hiperkalcemi dhe gjithashtu mund të zvogëlojë efektivitetin e verapamilit. Jemi rikthyer sërish në studio. Doktor, kemi ndjekur një material të përgatitur, ishte për ndërveprimet mes barnave. Nuk e di nëse keni diçka për të shtuar në lidhje me këtë material. Jo, ishte material shumë ekselent. Ju përgëzoj për atë çka keni bërë. Faleminderit. Ajo çka ndoshta do të kisha dashur të shtoj këtu është fakti që me të gjithë grupet ose barnat që u përmendën në kronik, ishte një gjë është në emrus, pra çrregullimet e kalciumit. Pra praktikisht në persona që kanë hiperkalcemi, pra që kanë tepris të kalciumit në organizëm, ne duhet bëjmë shumë kujdes, sepse kjo është dhe një nga ndoshta nga të këqijat e vitaminës D, kur ne e marrim në doza të mëdha, kur merret, kuptohet, jo nga specialist, pra jo nga mjek, kur e marrin vetë pacientët ose kur nuk e dozojnë, nuk e masin, se na ndodh shpesh freskita që thonë që, "Ok, unë jam duke e përdorur doktor vitaminën D." Kupton? Po që e përdorë është një ran, po se sa ka ndikuar në organizëm, ne e dim fare mirë që është gjë tjetër, apo jo? Po, sigurisht. Ndaj, i them në herë me humor është që tjetër gjë nëse studenti ka shkuar në auditorë, është tjetër gjë çfarë note ka marrë. Pra, ideja është këtu, duhet të kontrolluar, duhet bërë matja. Ndaj, për para se sa ne bëjmë, le të themi, mjekimin me vitamin D, jemi shumë kujdeshëm, përsisht masim nivellet e kalciumit, kupton? Ose shikojmë dhe barnat e tjerë që përdoren, smundet e tjera që ka, sepse kanë kundërindikacione pafund, pa diskutim. Doktor, le të flasim pak për lidhjen e vitaminës D me imunitetin. Po praktikisht ju a thash që ndikimet janë pafund, ndikimet janë çdo qelesë, sidomos me pjesën imunitare. Dhe Covidi ishte një provë dhe një sprovë njëkohësisht e organizmit tonë e shëndetit popullatës mbi këtë smundje. Është vënë re që personat që kanë nivele normale të vitaminës D smuren më pak, bëjnë më pak infeksione virale. Ftohen më pak, se populli njeh me ftohje pjesën e infeksioneve të mushkërisë gjithçka. Dhe e kundërta ndodh, persona që kanë deficite, sidomos të rënda pra të vitaminës D, smuren shpesh, kalojnë viroza shpesh, kanë një imunitet shumë fragil, shumë të dobët. Nuk e kanë atë pra magazinin luftarak e imunitare në formë. Ndaj okej, po i mshojmë gjithmonë faktit që duke qenë që është gjë e thjeshtë, është një ekuacion me një ndryshore, që është diçka që mungon dhe ti do ta çosh në normë. Pra praktikisht duhet zëvendësuar, duhet sjellë në nivele normale për të patur dhe një imunitet të mirë. Si e ndikon imunitetin, ka shumë e shumë faktorë që ndikojnë, sigurisht i potencon, le të them, elementet proinflamator, pra në kuptimin potencon luftën në betejë, pra ndihmon shumë që organizmi ta përballoj asa më shpejt dhe me eficiencë një infeksion. Doktor, po në lidhje me diabetin, çfarë mund të themi? Diabeti është smundje kronike, është një smundje metabolike, besoj që popullata ka informacionin. Në themel të diabetit është mbi pesha dhe obeziteti. Dhe ne pak më lart e përmendëm që vitamina D është në nivelet ulta kryesisht në obezitet dhe mbi pesh, dhe shumë autor pretendojnë që mund të jetë një faktor risku pra për të bërë diabet, sidomos tipi 2 vitamina D. Po dhe me tipin e parë është i lidhur, sepse tipi i parë është kryesisht smundja autoimune. Dhe smundjet autoimune janë shumë të shprehura te personat praktikisht që kanë nivele të ulta të vitaminës D, te personat që jetojnë në vendet malore, për shembull vendet nordike, kanë shumë smundje autoimune, sepse janë të lidhura me kalimet e shpeshta të viruseve, të virozave të ndryshme. Dhe sa më shumë virozat kalojnë në një organizëm, aq më shumë modifikohet, le të them, pjesa e imunitetit dhe ka më shumë predispozit për të bërë, le të themi, smundje autoimune, siç është dhe diabeti tipit parë. Nga ana tjetër,
Në një studim që ne kemi bërë, praktikisht me 150 smur, para 2 vitesh, 3, na ka rezultuar që mbi në Shqipëri, po në Shqipëri, mbi 90% e këtyre njerëzve diabetik, që ishin në nivellet të larta të hemoglobinës glukozuar, pra diabetik jo të normalizuar, kishin nivele shumë të ulta të vitaminës D. Pra ka një lidhje të drejtë për drejtë, ka një korrelacion të drejtë për drejtë mes diabetit, të gjithë sëmundjeve metabolike, por kryesisht diabetit dhe vitaminës D. Po përsa i përket shëndetit mendor, le të japim një informacion më të zgjeruar. Ju e cekët pak në krye të bisedës, thatë që ka të bëj pak edhe me përshëndrimin, me disponimin, me të gjitha këto. Po le të japim një informacion më të zgjeruar përsa i përket shëndetit mendor dhe lidhjes me vitaminën D. Jo më kot populli thot që praktikisht kush ti e ai çka ushqesh, ti e ai çka jeton, sensin si jeton dhe fizikisht. Pra personat që nuk ekspozohen shumë në diet, personat që nuk bëjnë banjo dielli, personat që nuk e marrin mjaftueshëm vitaminën D, por si janë persona depres, pra janë persona me energji të ulët, me persona le të themë mendime negative, persona melankolik përgjithsisht dhe kjo mungesë pra i çon në një farë letargjie, pra një lloj dobësie të përgjithshme. Nga ana tjetër, kemi dhënë re vëndet mesdhetare, vëndet që kanë djelë shumë, janë persona hiperaktivë përgjithsisht, po keni vënë re. Pra janë nivellet e mjaftueshme vitaminës D, e bëjnë në njëherë dhe ndoshta pak më frenetik, pak më le të them më të shpejt në mendime individin, më me potencial, më me energji e tjere tjere. Pra le të them deficiti e dobëson një farmacë, pra e predispozon për të bërë depresion, çrregullim me ankthi dhe nga ana tjetër pjesa le të them enorme se bën në normo emocion apo ndoshta edhe në pozitivitet, në sensin janë më të kënaqur nga jeta, janë më pozitiv dhe janë njerëz me humor më të mirë. Por, ka dhe një shpjegim tjetër. Po? Ne dim fare mirë që ndërveprimet hormonale, sepse ajo që është e vështirë sot në botë freskida, sidomos në endokrinologji, pra në doktorat që studiojnë hormonet, që merren me hormonet, nuk është thjesht matja një hormone, po janë ndërveprimet që hormonet kanë me njëri tjetrin. Dhe mjafton t'ju them që nivelet normale të rrezatimit të vitaminës D në organizëm ndihmojnë jashtëzakonisht shumë për të stimuluar hormonin serotonin, që është hormoni lumturisë, është hormoni i kënaqësisë. Po jo thjesht i kënaqësisë ushqimore, apo i kënaqësisë ku diun për gjërat le të them të vogla, apo për gjërat e përditshme. Ndaj sa më shumë serotonin të kemi, më shumë humor të mirë ka njeriu, edhe gjumet do ta bëjnë më të mirë sepse është lidhur edhe me çrregullimin e gjumit dhe pjesa vitaminës D. Pra thuajse në tërësi, nivelet e ulta të kësaj vitamine dëmtojnë shumë organizmin. Nivellet e ulta të vitaminës D në sistemin kardiovaskular si ndikon? E that pak më parë në tërësi, por konkretisht le ta zgjerojmë informacionin tonë për t'ju përcjellë shikuesve. Okej. Është vënë re që personat që kanë pra deficit të vitaminës D janë më të predispozuar për të bërë sëmundje të anginozës të zemrës, për të bërë probleme me sëmundjet ishemike të zemrës, pra që janë le të themi stat më ashtu, dhe mbi të gjitha ndoshta çrregullime të kalcifikimeve të vazave. Pra, duke qenë që është një element i lidhur drejt për drejt me kalciumin, vitamina D pra është përgjegjëse për nivelet e kalciumit në organizëm, çrregullimet, oscilacionet që mund të kenë nivelet e kalciumit mund të dëmtojnë pra një farë mase probleme, mund të japin probleme me kalcifikimet apo ngurtësimet e vazave. Me kolesterolin besoj? Me kolesterolin praktikisht me lipidet sigurisht që ka një lloj lidhje siç e përmendëm më pak më lart te pjesa e obezitetit. Por lipidet hol-hol janë të lidhura drejt për drejt me marrjen e vitaminës D. Ndoshta është momenti që t'ja bëjmë të ditur teleshikuzve që sa më shumë yndyrnat të jenë duke marrë ato, prandaj ne e preferojmë ta marrim në vaktin kryesor vitaminën D, sepse që thithet mirë duhet të ketë dhe pak yndyr. Pra bëhet fjalë për yndyrnat që vijnë nga ushqimet, pra në sensin e tyre. Ndërsa në pjesën e organizmit mund të predispozojë për një lloj le të themi rënje të niveleve të yndyrnave të mira të organizmit dhe rritje të yndyrnave të këqija, pra raporti LDL dhe LDL që themi ndryshe. Por drejt për drejt efektet i ka mbi zemrën dhe mbi jetën e gjakut. Po për sa i përket lëkurës. Po. Vlerat e vitaminës D si ndikojnë në shëndetin e lëkurës? Tani ndoshta duket sikur po bëjmë le të themi vetëm gjëra pozitive për vitamina D, por në të vërtetë në njëra anë e themi që duhet të ekspozohemi në diell, po nga ana tjetër është frika e madhe për mos marrë kancer të lëkurës. Sepse më ka ndodhur ndonjë edhe në studio tjetër televizive që thonë doktor, okay, është një gjë që bën mirë për diçka, po bën keq për diçka tjetër. Ka limitet e vetë, sigurisht. Patjetër. Por në rastin konkret, pra ne nuk rekomandojmë që kur është piku i diellit, sepse që të kemi sintetizim o prodhim normal të vitaminës D në organizëm,
duhet që niveli rrezëve, pra e forcia e diellit jetë mbi 7, praktikisht në ato nivelet e fizikës që transmetohen, sepse ka një klasifikim nga 0 te 10 forcia e intensitetit të rrezëve të diellit. Pra praktikisht nën 5 nuk thuajse nuk sintetizon asgjë. Praktikisht duhet të jetë pra mbi 5 dhe mundësisht mbi 7 që të kemi sa më shumë vlera të vitaminës D. Por nga ana tjetër nuk duhet dalë në pikun e diellit, sepse nëse dalë në pikun e diellit, për shembull në ver, në orën ne e themi deri nga ora 10-11 dhe pas orës 4 pas dite, duhet jetë ekspozimi më i mirë, sepse ekspozimi i madh që mund të kemi pra në pikun e rrezatimit është i dëmshëm dhe mund të predispozojë për kancer. Por nga ana tjetër, nivelet mira të vitaminës D bëjnë që organizmi të ketë mjaftueshëm vitamin D dhe të ketë më shumë mbrojtje. Kemi vënë re që ne nxjihemi, pse nxjihet individi? Nxjihet sepse në farmace, pra le të them, i ka siguruar ato nivele të vitaminës D që duhen dhe mundohet që ta mbrojë lëkurën nga rrezatimi i tepërt i mëvonshëm. Prandaj ndodh që ndoshta personat që janë të zi nga lëkura pa i paragjykuar kanë nivele më të ulta të vitaminës D, sepse ka më të vështirë për të deportuar rrezëja e diellit, pra është një lloj mbrojtje, një lloj mbrojtje e organizmit. Doktor, çfarë mund të themi për gratë shtatzëna dhe nivelet e vitaminës D? Po, këtu ka për isë vërdezë këtu ka diskutime, pra jo gjithmonë le temi janë partizan të dhënjeve të suplementeve, mirë do i kështë qenë që një grua të ketë nivele të mira të vitaminës D për para sa të konceptimit, se sa të mbetë shtatzën, por dhe gjatë shtatzënis, praktikisht ne nuk luajmë me dozat mëdhate të tilla raste, sepse në një herë, praktikisht je i detyruar në kuptimin që duhet të ke studime të mëtejshme për parë dhe efektet që ka mbi bebin e tjere tjere, si në fundit është diçka që është nga jashtë. Unë nga natyra jam konservator, pra unë jam për sa më pak barna atje dhe mundur, aq më mirë është. Ndaj po flasim kaq shumë mirë për vitaminën D, sepse në fund është diçka natyrale, diçka le të themi që organizmi i duhet. Prandaj shtatzani duhet bëjnë kujdes. Dhe në periudhën e laktacionit? Duhet të marrin, patjetër që duhet të marrin, kupton, por sigurisht jo me dozat larta. Dozat e larta vitaminës D, trendi i fundit është mbi 4000 unitë, 5000 unitë në ditë. Praktikisht ka autorë që nuk e rekomandojnë, sepse mund të kryojnë probleme, pra të japin toksicitet vitaminës D, pra të kthehet helmuse për organizmë. Letë flasim edhe për periudhën e laktacionit. Po, është e këshilueshme ta marrin në këtë periudhë? Më mirë është për fëmijët ndoshta, sigurisht edhe dhe për gratë, pra është paka shumë e njëjta gjë që thënë. Supozojmë që është një nën deficiente. Duhet patjetër që duhet të restaurohet, duhet të ketë nivele normale vitaminës D. Le të flasim edhe për dozën. Te fëmijët është më rëndësishme, pra jo më kot nënat në Shqipëri dhe kur nuk i kanë ditur shkencën, pra i ekspozoni fëmijët e vegjël, besoj e dim gjithë apo që dalë një orë në diell ka lidhje me këtë gjë që sapo diskutojmë. Pra ndonjëherë populli pa shumë studime, po që ka thënë ca të vërteta absolute që pa diskutueshme. Edhe studimet më pas i kanë vërtetuar sigurisht. Doktor, cilat janë dozat optimale për të marrë një person me ndoshta deficiencë, le të flasim edhe me për të mirëmbajtur më pas organizmin. Çfarë sugjeroni? Ka autor të ndryshëm në këtë mes, për isë vërtetë, ka autor që thonë 600-800 unitë në ditë është e mjaftueshme. Si për burrat dhe gratë? Praktikisht bëhet fjalë mosha i diferencon pak dhe gjinia, pra në rastin konkret. Ka autor të tjerë që pretendojnë që sa më shumë doza të vitaminës D aq më mirë është për organizmin, sidomos në këtë periudhë. Për shembull, është një autor që pretendon që 10000 unitë në ditë, kupton, dhe janë nga më famozët në Amerikë. Duhet ta pranojmë shkenca kursisht bëhet ta ndej, kupton. Dhe ne i marrim shpesh të gashme, po unë përgjithsisht marr protokollet, pra marr jo studimin. Kur asociacionet ndryshme kanë bërë një agreement, pra një marrëveshje, kanë nxjerr një protokoll se si trajtohet një gjë. Praktikisht, praktikën time e përditshme unë jap 2000-3000 unitë, shumë rrallë 4000 unitë në ditë kur ka le të themi deficite të rënda të vitaminës D. Ndaj këto janë ndoshta për kushte normale, 600-800 unitë janë për persona që kanë normë vitaminën D, kupton? Po personat që kanë tulë duhet marrin 2000-3000 dhe 4000 unitë në ditë. Sidomos tani në periudhën e dimrit. Në periudhën e dimrit, gjithmonë rekomandoni. Doktor, cilat janë këshillat e fundit, sepse tashmë jemi në minutat e fundit të emisionit, me ju nuk do mjaftonin asnjëherë shumë minuta për të folur, sepse gjithmonë keni shumë informacion për të dhënë dhe ju jam falënderuese sigurisht. Okej, falënderimet janë dhe nga ana jonë Freskida që mundsoni të tilla emisione. Nuk është problemi thjesht për mjekun, problemi është për një edukacion mbi popullat. Duhet ta pranojmë fatkeqësisht, nuk e kemi informacionin e duhur, pra popullata duhet kemi punë sërish. Jo, nuk bëhet fjalë thjesht për një emision, për një mjek apo për një temë. Bëhet fjalë për një edukacion të përgjithshëm,
Nuk di pse janë më shumë dhënë, ndoshta që në kronikë në zezë, në lajme negative, janë më shumë dhënë, ndoshta në, okay, pa mohuar vlerat e emisioneve të ndryshme, kupton. Por duhet të ndjekin diçka në këtë aspekt. Pra duhet të kenë një kulturë sa më të mirë, sepse sa më shumë dihet të kesh, kuptohet, aq më mirë është përshëndetin tënd, pra për popullatën vlasin. Ndaj në rastin konkret, unë ja dedikoj gjithçka, kjo është një kontribut publik që mundohemi të bëjmë. Pra edhe në këtë aspekt ju falenderoj juve sepse na e mundsoni këtë gjë dhe gjithë studentët e drejtë që bëndin. Ndaj në rastin konkret, kush do kishte qenë, le të them këshillimi i fundit që po themi, fatmirësisht jetojmë në një vend mesatar, pra në një vend që ka bekuar Zoti me të gjitha. Sidomos nga pikpamja e diellit, pra nga pikpamja e natyrës, me ushqime fantastike që fatmirësisht akoma kemi diçka natyrale në këtë vend. Ndaj duhet ushqehen shëndetshëm, duhet dalin të rrezatohen, tani është dimër dhe s'kan rrezatohen, tani mund të bëjnë matje në vitaminës D, pra për ta parë se si e kanë magazinin e tyre. Dhe pastaj nëse janë në vlera le të them anormale, duhet kërkojnë ndihmë nga mjekët specialistë. Doktor, shumë faleminderit për gjithçka që transmetuat sot. Faleminderit ju. Shikues të nderuar, ishim me endokrinologun doktor Dashamir Gjergji. Janë minutat e fundit të emisionit Diagnoz. Ne do të ritakohemi sërish të shtunën e ardhshme në orën 18:15 këtu në Adysjenin. Bashkë mirupafshim.